Përshëndetje të gjithëve, shikues të ABC News, jemi së bashku në një zor për të parë zhvillimet më kryesore të derit tanishme. Dy turistë italian humbën jetën në një aksident në rrugën Sarand-Konispol. Ata udhëtonin me një motor kur u përplasën me një makinë që drejtoi nga një adoleshent pa patent. Drejtuesi i mjetit dhe shoku i tij janë lënduar në këtë aksident. Drejtori i përgjithshëm pezulloi nga detyra shefin e policisë rrugore të Sarandës dhe ngre një grup për të analizuar rastin. Udhëtimi në Shqipëri rezultoi të ishte i fundit për dy turist nga Italia të cilët humbën jetën pasi u përplasën nga një makinë që drejtohej nga një imitur. Ngjarja ndodhi orët e para të mëngjesit të së enjtes në rrugën Ksamil Sarand, në vendin e quajtur Hidrovori. Turistët të cilët po udhëtonin me motor u përplasën nga një mjet tip Benz që drejtohej nga një 17-vjeçar banues në Sarand. Burime nga grupi hetimor thanë se i riu, i cili nuk e kishte mbushur moshën për të pajisur me patent, u kishte marrë makinën prindërve dhe po kryente manovra të rrezikshme, duke u ndërprer rrugën shtetasve italian. Përplasja e fortë mes mjeteve u shkaktoi vdekjen e menjëhershme e turistëve Grito Domenico, 24 vjeç, dhe Vincenzo Tiziano, 32 vjeç. Si pasojë e aksidentit, mbetën të lënduar edhe dy të miturit që ndodheshin në mjet, 17 vjeçari që drejtonte makinën dhe pasagjeri 16 vjeç. Të dy u dërguan në spital dhe rezultojnë tijen jashtë rrezikut për jetën. Për ngjarjen, policia e shtetit njoftoi se është pezulluar nga detyra shefi seksionit të policisë rrugore në komisariatin e policisë Sarand, si dhe ka nisur hetimi për të gjithë zinxhirin komandues të sektorit të policisë rrugore dhe drejtorinë vendore të policisë Vlorë. Ky nuk është rasti i parë që aksidente të tilla tragjike kanë për autor të mitur, të cilët duke qarkulluar pa patent në rrugë kthehen padashur në vrasës. Një foshnjë nga Delvina që kishte pirë metadon pak ditë më parë jashtë vëmendjes së prindërve ka ndëruar jetë pavarësisht për pjekjes së bluzave të bardha për ta shpëtuar atë. Rasti i vogëlushes që mund të ndodhë shumë shpesh në shoqërinë tonë jep sinjalin e alarmit për mungesën e kujdesin ndaj të miturve nga familjarët apo kujdestarët. Sociologët thonë se ngarkesa në punë për te mureve të shtëpisë i bën shumë njerëz të dështojnë në rolin e tyre si prindër. Humbja jetës së një vajze 1 vjeçe e gjysmë nga Delvina, 5 ditë pasi piu metadonin e lënë mbi tavolinë nga daja i saj, sipas sociologëve, duhet të shërbejë si një këmban alarmi jo vetëm për prindrit, por për të gjithë shoqërinë. Kjo duhet të shërbejë si një mesazh alarmi për të gjithë prindrit, për gjitha familjet, prindrit e rinj, kujdestarët, në përgjithësi të miturve, të cilët duhet të shtojnë në vëmendjen ndaj kujdesit ndaj tyre, duhet të rrisin përqendrimin te detyrat familjare, veçanërisht tek ato që kanë të bëjnë direkt me mirëritjen dhe edukimin. Duhet të shërbejë si një mesazh për gjithë shoqërinë, e cila duhet të ndihmojë edhe vetë familjet e reja të kenë sa më shumë asistencë në rritjen dhe kujdesin e fëmijëve, sepse shpesh herë familjet e reja veçanërisht ose prindrit e rinj bëjnë disa ditë punë njëkohësisht, janë të lodhur, janë të mbi ngarkuar nga jeta jashtë mureve të shtëpisë dhe mund të ndodhë që për ndonjë arsye ose tjetër bie vëmendja, bie përqendrimi tek detyrat familjare. Sipas sociologes Entela Binjaku, mbi ngarkesa jashtë mureve të shtëpisë, por dhe toleranca e tepruar apo mbrojtja pa kufi e fëmijëve, shumë çifte i bën të dështojnë në rolin e tyre si prindër. Në të gjitha rastet kur ne shikojmë një fëmijë që i drejtohet jetës së rrugës, një fëmijë që praktikon shkollën, një adoleshent që ka nisur të përdorë substanca, një adoleshent i cili është bërë i dhunshëm, një i ri i papërgjegjshëm, mendoj se një rol kyç në këtë dështim, dua ta quaj, e kanë vetë familjet. Ka ndërta prindër që në vend që të jenë edukativ, janë hiperprotektiv ndaj fëmijëve të tyre, i mbrojnë me çdo kusht sjelljet e fëmijëve, edhe kur e shohin që ato janë të paedukata, bien ndesh me shumë norma. Ka prindër të tjerë të cilët ndikohen nga modelet të një mbi tolerance, duke menduar që sot fëmia duhet lënë të bëjë çdo doj, edhe ajo është mënyra se si edukohet. Në kushtet e rënjes së lindjeve dhe plakjes së popullsisë, Binjaku thotë se gjithë shoqëria duhet të shtojë kujdesin dhe vëmendjen ndaj më të vegjëlve.
Jeta e ngarkuar me probleme dhe vështirësi mund t'i sjellë disa njerëzve shqetësime të shëndetit mendor. Në spitalin psikiatrik të Elbasanit është shtuar numri pacientëve me probleme të tilla. Shumica tyre janë mosha të reja. Mjekët psikiatër thonë se shkaku kryesor është abuzimi me alkolin, por edhe substanca narkotike. Mjekët psikiatër në Elbasan ngrejnë shqetësimin se porritet numri të rinjve që shfaqin probleme të shëndetit mendor. Përdorimi lëndëve narkotike dhe alkoolit janë shkaqet kryesore. Kryesisht për shkak të abuzimit me substanca narkotike apo dhe alkool, pjesa më e madhe e të rinjve shfaqin çrregullime psikotike ose çrregullime humori shkaktuar nga përdorimi substancave apo përdorimi alkoolit. Mjeku Andi Andoni thotë se përveç vizitave janë rritur edhe shtrimet në spitale. Gjendja atyre shkon edhe drejt hospitalizimeve në spitalin të psikiatrik për shkak sepse përdorimi i tepërt i alkoolit shkakton psikoza, shkakton deluzione, shkakton sjellje agresive, sjellje destruktive. Tashmë ato të udhëhequr nga problemet e shëndetit mendor nuk janë më të menaxhueshëm në komunitet apo në familje dhe sigurisht vijnë këtu për të kërkuar ndihmë familjarët apo dhe vetë pacientët. Gjatë verës në shtimin e rasteve ndikojnë edhe temperaturat e larta. Sigurisht të prish cilësinë e gjumit, prish rrit ndjenjën e ankthit, ndjenjën e stresit, mbyllja në shtëpi ose temperaturat e larta shkaktojnë më tepër ankth, më tepër irritabilitet tek pacientët tanë. Rritja e numrit të personave që vuajn nga problemet e shëndetit mendor, po çon drejt ezaurimit edhe kapacitetet në spitalin psikiatrik të Elbasanit. Të lirë janë vetëm 3 shtretër. Aktualisht të shtruar janë 315 pacientë, ndërsa e gjithë spitali Sadik Dinçi ka në total 318 shtretër. Një fatkeqësi është regjistruar pikërisht në një spital psikiatrik në Prishtinë. Një pacient i vuri zjarrin dy shekut në dhomën ku qëndronte dhe si pasojë djegjes humbi jetën. Mbetet e paqartë se si mundi të arrijë shkrepsja tek një pacient me probleme të shëndetit mendor që qëndron i izoluar në spital. Një pacient i klinikës së psikiatrisë ka vdekur si pasojë një zjarri që ka ndodhur në një nga dhomat e kësaj godine. Informacionet paraprake hedhin ndyshime se zjarri është shkaktuar nga një pacient, i cili është vendosur në një dhomë të izoluar. Rreth një orë më vonë ka rënë zjarr në dhomën e pacientit, duke u djegur dy shegu i shtratit, dhe si pasojë flakëve pacienti ka ndëruar jetë. Ende nuk dihet se si është shkaktuar zjarri. Dyshimet e para janë se pacienti mund të ketë pasur shkrepse me veta. Një pacient e tjetër, ekipi i kujdestar ku përfshiheshin dy mjek dhe dy infermiere, kanë pësuar shenja të helmimit nga tyme dhe janë trajtuar në emergjens. Rasti është duke u hetuar nga njësit përkatëse të policisë së Kosovës. Unë jam Arlind Isa, live nga Larisa në Greqi për Special Report. Ky është ABC News. Në Greqi vazhdon të jetë rënd situata e zjarreve që janë të aktivizuar prej një jave dhe po favorizohen nga temperaturat e larta. Mbi 200 vatra janë ndezur vetëm në 2 ditët e fundit. Zjarret në pyeqe kanë nisur që prej 19 gushtit vazhdojnë për ditën e 6, teksa erat e forta kanë përhapur zjarret me shpejtësi, duke vështirësuar më tepër pjekjet e zjarfikësve. Në orët e para të sejntës, zjarri në malin Parnithja, rreth 50 km në veri të kryeqytetit Athinë, ju afrua edhe vend banimeve. Teksa vazhdon lufta për shuarjen e zjarrit nga ajri, banorëve ju kërkuan të jenë gati për të braktisur banesat e tyre nëse do të jetë nevojshme. Aktualisht qindra zjarfikës por luftojnë në dy fronte kryesore, njëri pranë Athinës dhe tjetri në Greqin veri lindore, teksa vatrat e tjera konsiderohen më të vogla. Përpjekjet janë përqendruar në frontin e madh të Dadjes, që është më kritiku për përhapjen e mëtejshme të zjarrit. Zjarret kanë shkatëruar tashmë shtëpi dhe prona. Sipas autoriteteve, zjarfikësit grek kanë luftuar mbi 350 vatra zjarri gjatë 5 ditëve të fundit, duke përfshirë mbi 200 në 48 orët e fundit. Më shumë se 600.000 hektar pyjet, tokë bujësore dhe zona banimi u dogjën nga zjarret. Në 2 ditët e fundit, 19 njerëz që besohet të jenë emigrant me styre dhe 2 fëmijë janë vrarë në zjarret pyjore. Komisioni Evropian tha se 226 zjarfikës, 40 automjete dhe 8 avion nga 8 shtete anëtare ishin dërguar në ndihmë.
Moneda europiane ka prekur nivelin më të lartë të kësaj vere, duke u rritur me 2 pikë brenda një dite. Një euro po kombet me mbi 109 lek. Agentët e kursit të këmbimit valutore shpjegojnë këtë forci me kërkesën e lartë të bankave dhe bizneseve për euro, ndërsa largojnë çdo ditë më shumë emigrantët dhe turistët. Euro vion forcimin me ritme të shpejta kundrejt lekut. Ndërkohë që moneda shqiptare vion të dobësohet përballë të gjitha valutave të huaja, 1 euro aktualisht po këmbet me mbi 109 lek, duke prekur nivelin më të lartë në 3 muaj, ndërkohë vetëm në 3 ditë ka fituar më shumë se 4 pik. Në fillim të javës, 1 euro këmbej me rreth 105 lek. Agentët e tregut të këmbimit valutore shpjegojnë këtë forcim të shpejtë të euros, me kërkesën e lartë për valutë nga bizneset, por edhe nga bankat e nivelit të dytë. Po ashtu mendohet se ky forcim ka edhe efekt psikologjik të lidhur me përfundimin e sezonit turistik dhe largimin e turistëve të huaj si dhe emigrantëve që ishin kthyer në Shqipëri gjatë verës. Një forcim të konsiderueshëm ka pësuar edhe dollari amerikan, i cili tashmë ka tej kaluar nivelin e 100 lekëve. Forcimi i euros është pozitiv për eksportuesit shqiptar, të cilët i kanë kontratat në euro, por është lajm negativ për të gjithë ata që kanë kredi në euro, pasi do të paguajnë më shumë për këstin e radhës së kredisë. Më herët Banka e Shqipërisë kishte paralajmëruar se kursi i këmbimit do të shkonte drejt stabilizimit gjatë muajit shtator, por sipas ekspertëve, ky forcim i valutave të huaja kundrejt lekut mund të jetë edhe momental. Në pranverë të këtij viti, prodhimi i energjisë elektrike por edhe eksporti i saj janë rritur ndjeshëm. Rreshjet gjatë kësaj periudhe krijuan rezerva ujore të kënaqshme në hidrocentrale që favorizuan prodhimin e energjisë sipas të dhënave të Instat. Edhe konsumi si nga familjarët ashtu edhe nga bizneset ka pësuar rënje. Sektori energjetik në vend ka regjistruar një performancë pozitive. Prodhimi i energjisë ka pësuar një rritje të fortë me 37.8% në periudhën prill-qershor të këtij viti. Sipas të dhënave të Instat, për shkak të rreshjeve gjatë kësaj kohe, rezerva ujore në Kaskadë dhe prodhimi nga hidrocentralet arriti vlerën 2269 gigavator nga 1647 gigavator energji të prodhuar në tremujorin e 2 të vitit 2022. Kjo bëri që nevojat për energji të plotësohen nga prodhimi vendas, duke ulur blerjet e energjisë dhe duke rritur eksportet. Në raportin e Instat theksohet se importi i energjisë elektrike shënoi një rënje me 46.5%, ndërsa eksporti bruto i energjisë preku vlerën 786 gigavator nga 415 gigavator, duke shënuar një rritje me gati 90%. Për te rritjes së prodhimit të energjisë, edhe konsumi gjatë kësaj periude ka qenë më i vogël krahasuar me një vit më parë. Përdorimi i energjisë elektrike nga konsumatorët në tremujorin e 2 të vitit 2023 u ul me 3.5%. Në rënjen e përdorimit të energjisë elektrike nga konsumatorët ka ndikuar ata jo familjar, po ashtu edhe humbjet e energjisë elektrike në rrjet dhe në shpërndarje kanë pësuar një ulje të lehtë. Këto shifra janë treguese se sektori energjetik në vend ka krijuar qëndrueshmëri dhe nuk është ndikuar nga goditjet e tregjeve ndërkombëtare, ku energjia preku çmime rekord në nisje të konfliktit Rusi-Ukrainë. Partia Demokratike mori për fushatën e 14 majit 25 milion lek nga buxheti i shtetit për siguroi vota 3 herë më pak. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve llogariti se kostoja një vote ishte 81 lek. Megjithatë, Basha nuk do t'i kthej pas parat. Kuleta e tij do të zvogëlohet ashtu si votat dhe këtë kryedemokrati do ta ndjej në fushatën e ardhshme. Kostoja një vote në 14 maj ishte 81 lek. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kaq i kushtoi buxhetit çdo votë vlefshme që u hodh në kuti. Llogaritja e kësaj vlere është e rëndësishme për partitë politike, të cilat do të marrin financim nga shteti për fushatën, bazuar mbi koston e një vote dhe votat që secila prej tyre ka marrë. Në këtë moment, llogarit nuk dalin mirë për Partinë Demokratike, e cila nuk ja ka dalë të justifikojë fondin që mori paradhënie nga KQZ-ja për fushatën e 14 majit. Komisioni i arkëtoi PD-s 25 milion lek të rinj, të cilat Selia Blu duhet i përdorte në fushat për të kërkuar vota. Por 14 majet kurri logon e PD-s pas krizës së brendshme, dhe ajo mori vetëm 103.000 vota.
Kjo do të thotë se fondi që meritoi PD-ja ishte 8.4 milion lek dhe jo 25, sa mori paraprakisht. E thënë ndryshe, PD-ja justifikoi vetëm 1/3 e parave që mori nga buxheti. Megjithë këtë, ligji nuk parashikon që Lulzim Basha të rikthejë në buxhet pjesën e ngelur, pra 16 milion lek të rinj. Sipas kodit zgjedhor, të cilin partitë kanë shkruar bashkë në interesin më të lartë të tyre, Basha do të ndjej portofolin partijak të zvogluar vetëm në zgjedhjet e ardhshme. Vetëm atëherë, KQZ-ja do të japë një fond të vogël në përputhje me rezultatin elektoral të 14 maj. Edhe në zgjedhjet e pjesëshme që do të përsëriten në Bashkinë e Kuksit, Lulzim Basha duket se nuk do të ketë një kandidat. Antari kryesisë së Partisë Demokratike Roland Beko tha se nuk ka ende një vendim për këtë, ndërkohë që primaret e Berishës sipas tij i mbyllën në rrugën një kandidati të përbashkët për të dyja grupimet e Partisë Demokratike. Unë personalisht kam qenë Antari kryesisë së PD-së Roland Beko në një intervistë në ABC News. Se PD zyrtare endet nuk ka një vendim për daljen apo jo me kandidat për zgjedhjet e bashkisë Kukës, pasi nuk është mbledhur kryesia që ka këto kompetencë. Jo, nuk është mbledhur kryesia e Partisë Demokratike për të marrë një vendim të tillë dhe nuk e din tashmë partia e ka një kryetar. Dhe sipas statutit është kryetari ai që duhet të rasi mbledhjen e kryesisë. Nuk kam informacion më shumë se sa kaq. Nuk ka ende një linjë se ku do të shkohet. Jo, nuk un s'kam informacion të paktën, ndoshta nga qesh dhe kjo muaj gushti kështu dhe jemi pak të alla katër ende, por disa janë me pushime, disa janë kthyer, disa ikin. Por besoj që do të ketë një qendrim zyrtar të Partisë Demokratike për zgjedh në Kukës. Që për mendimin tim duhet nxjerr kandidat. Beko e përjashton mundësinë për daljen me një kandidat përbashkët për sa kohë Foltoria do të mbajë procesin e primareve. Fakti që Foltoria ka vazhduar, ka ecur përpara dhe ka nxjerr ka shpallur datën e mbajtjes së primareve dhe për të nxjerr kandidatin, do të thotë që ata e përjashtojnë tërësisht çështjen e gjetjes në një kompromisi lokal për të dalë me kandidat përbashkët. Unë personalisht kam qenë nga fillimi në fund dhe jam që përderisa undam, dhe raq kosa faktori që na ndau, është aty. Pra zoti Berisha ne na ndau në vetvete non grata. Beko ka një koment edhe për grupin e deputetëve që nuk e njohin Bashën si kryetar. Ne tashmë jemi dy parti të ndryshme dhe për këtë duhet binden të gjithë. Dy apo tre? Dy jemi. Nuk ka një pjesë tuajnë që nuk e njohin një stëmbëtori. Njerëz alla katur, njerëz alla katur ka plot. Ashtu siç ka te Foltoria që e kanë kuptuar që me zotin Berisha nuk shojnë larg. Pas zgjedhjeve të 14 majit bëjnë sikur janë atje, por nuk janë atje. Në fakt, dhe mendoj që koha do të gjej pozicionin gjithë secilit. Antari kryesisë së PD-së tha se kuventi i dy shtatorit është i rëndësishëm për Partinë Demokratike pasi do të përcaktojë vendime mbi të ardhmen e saj. Donald Trump pritet të paraqitet sot në gjykatë për të njohur me padinë ngritur ndaj tij për ndërhyrje, për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve në Georgia. Ish presidenti që është i lirë kundrejt garancisë së tij pasurore pritet u nënshtrohet të gjitha procedurave si të arrestuarit e tjerë përpara se t'i lexohet akuza e prokurorisë. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump do të dorëzohet të enjte në gjykatën e Georgjas për të përballur me akuzat për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Ish kreu i shtëpisë së bardhë pritet të arrestohet në Atlanta ku do të zhvillojë dhe mugshots, foto të cilat bëhen nga autoritetet për të hapur zyrtarisht një dosje hetimore. Askush nuk ka luftuar kur për integritetin e zgjedhjeve si presidenti Donald Trump, për ta bërë këtë unë me krenari do të arrestohem. U shprej ish presidenti amerikan në rrjetin e tij social. Garancia financiare për Trump ishte përcaktuar në shumën $200.000, kjo shumë që i akuzuari duhet ta paguajë si një formë kolaterali, është për t'u siguruar se do të paraqitet në gjykatë për seancat gjyqësore. Në një marrëveshje të firmosur nga prokuroria, avokatët e ish presidentit dhe nga gjykatësi, theksohet se Trump i ndalohet friksimi të akuzuarve të tjerë, dëshmitarve apo viktimave në kuadrin e kësaj çështjeje.
përfshirë në përmjet medjave sociale. Një ditë më parish, avokati personali Trump, Rudolph Giuliani, u dorëzua në një burg në Content Fulton, të shtetit Amerikan të Georgias, për të përballur me të njëjtat akuza. Ai dyshohet se ka ndërmarrë veprime për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të ish-presidentit të SBA-s. Giuliani, një ish-prokuror federal dhe kryebashkiak i New Yorkut, u urdhërua të paguante një garanci prej $150,000 dhe të mos ndikonte tek asnjë nga 18 pandehurit ose dëshmitarët në këtë rast. Giuliani luajti një rol të spikatur publik në fushatën e Trump në zgjedhjet e vitit 2020 në shtetin Georgia. Giuliani u akuzua për deklarata të shumta të rreme rreth mashtrimeve zgjedhore, duke përfshirë zyrtarë në shtete të tjera si Arizona dhe Pennsylvania. Donald Trump nuk ishte dje i pranishëm në debatin e parë televiziv mes kandidatëve të kampit të Republikan për presidencialet e vitit të ardhshëm. Në garë për primarit e Republikanëve janë 9 kandidatë, por përballet më fort pritet të jetë mes Trump dhe Ron DeSantis. Hold on. 8 republikanët që garojnë për një vend në zgjedhjet presidenciale amerikane kanë zhvilluar debatin e parë. Kandidatët u vendosën ball për ball ku zhvilluan debatet forta, edhe pse mungesa e ish-kreut të shtëpisë së bardhë Donald Trump ishte e dukshme. Ish-presidenti mund të ketë qenë jeta e partisë gjatë debateve paraprake në vitin 2016, por 8 rivalët që udhëtuan në Wisconsin dëshmuan se mund të sillnin pak emocione pa ndihmën e tij. Megjithatë, disa kandidat u dalluan nga pjesa tjetër. Vivek Ramaswamy, njeriu që nuk kandidoi kurrë për poste publike, dhe as që votoi për një president nga viti 2004 deri në vitin 2020, padyshim mund të themi se dominoi në këtë debat republikan. Me një buzëqeshje, ai shpesh dukej se ishte i vetmi kandidat në skenë që po kënaqej. Unë jam i vetmi person në këtë skenë që nuk blihet dhe nuk paguhem, tha ai gjatë një diskutimi për ndryshimet klimatike, duke shkaktuar thirrje zemërimi nga rivalët e tij. Ramaswamy mund të mos ketë probabilitetin për të sfiduar Trump, por debati i mbrëmjes siguron që ai do të vazhdojë të jetë një faktor në këtë garë në muajt në vijim. Ndërkohë, i zëshëm në debat ishte edhe Mike Pence, politikani veteran i cili ka shërbyer si kongresmen, guvernator dhe zëvendës president. Edhe pse fushata e tij presidenciale ka qenë ashpër, e urryer nga mbështetësit e Trump dhe mos besuar nga kritikët e tij, përvoja e Pence në skenën e debatit duke që i shërbeu mirë. Ai ofroi një thirrje pasionante të bazuar në fe për kufizime mbarkombëtare të abortit. Kjo ka të ngjarë të mos duket mirë në zgjedhjet e përgjithshme të vitit të ardhshëm, por mund të ndihmojë atë të fitojë mbi republikanët. Nikki Haley, ish ambasadorja në OKB, e ka bërë zakon të befasoj ata që nëmblersojnë. Ajo nuk ka humbur kurrë një garë për poste, edhe kur po sfidonte kandidatët më të vendosur republikan për qeverinë e Karolinës së Jugut. They left us with 90 million people on Medicaid, 42 million. Të mërkurën broma, ajo u dallua duke ofruar kritikat mprehta si për Trump, ashtu edhe për Partinë Republikane në tërsi. Kur tema i u kthye ish-presidentit, ajo tha se Trump ishte politikani më i papëlqyer në Amerikë dhe paralajmëroi se Partia Republikane do të vuante për shkak të saj në zgjedhjet e përgjithshme. Në fillim të vitit, gara për nominimin e republikanëve dukej sikur do të ishte një garë me dy persona mes Ron DeSantis dhe Trump. Megjithatë, që atëherë guvernatori i Floridës ka rënë në sondazhe. Analistët thonë se nuk është se kishte një rol aktiv në debat. Numri i vendeve anëtare të BRICS do të vijojë të rritet edhe në vitet e ardhshme. Ky grup vendesh i përbërë nga Brazili, Rusia, India, Kina dhe Afrika e Jugut është një platformë që pritet të mbajë më shumë se gjysmën e prodhimit të brendshëm bruto deri në vitin 2030. Udhëheqësit e blokut të vendeve në zhvillim, BRICS, gjatë samitit të radhës kanë ftuar për antarësim në këtë blok Arabin Saudite, Iranin, Etopin, Egjiptin, Argentinën dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Mediat shkruajnë se kjo ftesë vlerësohet si një tentim për të arritur ndikimin në botë të këtij bloku. Zgjerimi gjithashtu mund t'ju hap rrugën 10 vendeve të interesuara për antarësim në BRICS, ku aktualisht janë të antarësuar Brazili, Rusia, India, Kina dhe Afrika e Jugut. Këto kërkesa vinë në një kohë kur polarizimi gjeopolitik po i nxit përpjekjet e Pekinit dhe Moskës për ta forcuar këtë blok si një kundërpeshë të qëndrueshme ndaj perëndimit. Presidenti i Afrikës së Jugut, i cili po organizon samitin e këtij viti të liderëve të BRICS-it, njofton më 24 gusht se kandidatët e rinj do të pranohen si anëtar më 1 janar të vitit të ardhshëm. Debati mbi zgjerimin e BRICS-it ka qenë në krye të agjendës gjatë samitit treditor që po zhvillohet në Johannesburg, përderisa të gjithë anëtarët e BRICS-it
Shprehën publikisht mbështetjen për zgjerimin e bllokut, drejtuesit nuk u pajtuan lidhur me detajet e këtij procesi. Megjithse rreth 40% e popullsisë së botës dhe 1/4 e prodhimit të brendshëm bruto global i takon vendeve të BRICS-it, ky blok nuk ka arritur ta ketë ndikimin e dëshiruar si një lojtar politik dhe ekonomik global. Më shumë se 40 vende kanë shprehur interesim për t'u bashkuar BRICS-it, thonë zyrtarët e Afrikës së Jugut, dhe 22 vende kanë kërkuar zyrtarisht të pranohen. Kremlini nuk ka bërë asnjë koment për vdekjen e kreut të grupit Wagner Prigozhin dhe kraut të tij të djathtë të Utkin. Autoriteti i aviacionit rus konfirmoi se Prigozhin ishte në bordin e avionit të tij privat që urrëzuan në veri të Moskës. Një kanal në Telegram i lidhur me grupin Wagner konfirmon vdekjen e Prigozhin dhe akuzon për këtë tradhtarët e Rusisë përmes një video kërcënojnë për hakmarrje. Kremlini nuk ka dal emde në një deklarat zyrtare në lidhje me vdekjen e kreut të grupit mercenar Wagner, Yevgeni Prigozhin, ky i fundit u raportua i vdekur mbrëmjen e së mërkurës pasi avioni privat me të cilin ai po udhëtonte, urrëzua në veri perëndim të Rusis, edhe pse konfirmimin e dha aviacionit civil rus. Autoritetet shëndetësore thanë se do nevojitën më shumë kohë për të përfunduar ekspertizën. Mirpo, ajo që mbetet shqetësuese është fakti që mercenarët e Wagnerit, përmes një video të publikuar në rrjetet sociale, kanë kërcënuar Kremlinin se do të marshonin drejt Moskës. Po flitet shumë tani për atë që do të bëjë grupi Wagner. Mund t'ju themi një gjë, ne po fillojmë. Përgatituni për ne, dëgjojnë duke thënë ata në videon e publikuar. Presidenti i Ukrainës Zelenski deklaroi se Kievi nuk kishte asnjë lidhje me rrëzimin e avionit. Një ditë më parë, autoriteti i aviacionit civil rus njoftoi se Prigozhin ishte mes 10 personave që ndodheshin në avionin e rrëzuar. Të gjithë personat në bord u raportuan të vdekur, po ashtu në listën e viktimave të avionit është edhe emri i komandantit të Wagner dhe kraut të djathtë të Prigozhin, Dimitri Utkin. Ka spekulime të shumta mbi shkakun e rrëzimit të avionit, por autoritetet ruse kanë nisur një hetim. Avioni privat ku mendoi se humbi jetën edhe Prigozhin kishte rekorde shumë të mira sigurie. Në 20 vjet shërbim ka pasur vetëm një incident të këtyre avionove në vitin 2006, kur avioni u rrëzua për gabim njerëzor dhe jo për problem teknik. Por kush ishte Prigozhin? Nga një adoleshencë në burgje për vjedhje tek një ngjitje shpejt në biznes falet dhe mbështetjes nga Putini. Një prej mbështetësve të tij më besnike provuar kjo edhe në luftën në Ukrainë tek rebelimin ndaj presidentit të Rusisë që ndoshta shënoi edhe fundin e tij. Ndjekim një profil të Prigozhin. 62 vjeçari Yevgeni Prigozhin, i lindur në Leningrad ose Shën Peterburgu i sotëm, bëri një udhëtim jetë të jashtëzakonshëm, që e qoi atë nga i burgosur në shitësin e hotdogve, në restorant elegant dhe më pas nga luftrat propagandistike në fushat e frikshme të betejave në Ukrainë. Fëmi dhe adoleshent ishte i familiarizuar me burgun, për shkak të vjedhjeve që kryente në fund të viteve 80. Në vitin 1990, pasi kreu dënimet e tij, nis punën si shitës ambulant hotdogësh. Shumë shpejt, ai arriti të hapë një zinxhir restorantesh, kompani shërbimi cateringut i quajtur Concord, si dhe kazino. Po në atë vit, Prigozhin u njoh me presidentin rus Vladimir Putin, që aso kohë punonte në bashkinë e Shën Peterburgut. Pronari një restoranti të nivelit lartë, ai fitoi sipërmarrjet e hotelerist në Kremlin, që i dhan pseudonimin kuzhinieri Putinit, por ai njihej kryesisht vetëm në qarqet e rralla të elitës. Duke përfituar nga këto njohje, dhe sidomos kur Putin u bë presidenti Rusis, Yevgeni Prigozhin u pasurua së tepërmi, duke fituar kontrata fitimprurse, hotelerie dhe ndërtimi me qeverinë ruse. Bizneset e tij në këto fusha u zgjeruan ndjeshëm, dhe në vitin 2010, Putin ndihmoi në hapjen e fabrikës së Prigozhin, e cila u ndërtua me kredi bujare nga një bankë shtetërore. Vetëm në Moskë, kompania e tij Concord fitoi miliona dollar në kontrata për të ofruar ushqime për shkollat publike. Përmes lidhjeve të tij të forta, në vitin 2014, Prigozhin ndërtoi një forcë mercenare të njohur si Grupi Wagner. Po atë vit nisi dhe aneksimi i Krimes nga Rusia. Nuk dihet shumë për formimin e grupit Wagner, teksa roli i Prigozhin u mbajt një sekret shtetëror për shumë vite. Fillimisht Wagner kishte rreth 5000 efektiv, kryesisht ish ushtarak profesionist. Numri tyre u rrit në mënyrë të ndjeshëm gjatë luftës në Ukrainë, duke shkuar deri në 50.000 anëtar.
Mercenarët e grupit Wagner hynë në luftën e Rusisë në Ukrainë në vitin 2022, duke u bërë famkeq për luftimet e tyre të përgjakshme. Ata kanë luajtur rol kyç në Mariupol dhe më pas në Bakhmut, një qytet kryesor për transportin drejt rajonit të Donetskut. Ky ka qenë vendi luftimeve më të zjarta që zgjati disa muaj, duke shkaktuar një numër të madh viktimash nga të dyja palët. Por kreu i Wagnerit, Prigozhin, ndryshoi qasjen ndaj menaxhimit të luftës në Ukrainë. Ai filloi të akuzonte udhëheqjen ushtarake të Rusisë, duke e fajsuar ato për dështimin për të siguruar municion të mjaftueshëm për luftëtarët e tij. Në 23 qershor, mercenarët e Wagner u larguan nga Ukraina dhe kapën selin ushtarake në qytetin jugor rus të Rostov-on-Don. Ai urdhëroi mercenarët të niseshin drejt Moskës, duke thënë se nuk ishte një grua shteti ushtarak, por një marshim për drejtësi, për të rëzuar ministrin e mbrojtjes Shojgu. Megjithatë, Prigozhin e anuloi këtë veprim në më pak se 24 orë, pas një marrëveshje të arritur me presidentin e Bielorusis Aleksandr Lukashenko. Aleati më i ngushtë i Putinit i garantoi kreut të Wagnerit Prigozhin siguri në vendin e tij, ndërsa ky i fundit do të tërhiqte forcat. Në një fjalim televiziv, Putin ishte zotuar të ndëshkonte ata që qëndronin pas kryengritjes armatosur, të udhëhequr nga mbrojtësit e dikurshëm, dhe quajti rebelimin një tradhti. Fillimisht u raportua se kreu i Wagnerit ishte në Bielorusi, mirëpo vetëm para disa ditësh, ai u shfaq në një video 40 sekonda që u tha se ishte regjistruar në Afrikë. Ne po punojmë, edhe pse është 50 gradë, ashtu na pëlqen, ishin fjalët e fundit të shefit të Wagner Yevgeni Prigozhin nga Afrika. Shkëputemi për pak, rikthehemi më pas në studio me të tjera zhvillime. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Si gjithmonë, ju kujtoj të klikoni në webin ton abcnews.al për të marrë informacionet e zhvillimeve më të rëndësishme. Gjithashtu, mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valve të radios në frekuencën 105. Në orën 16:00 do të jemi me kolegen Linda Karadaku, ndërkohë bashkëndajemi këtu. Miru pafshim.